se nxisë së Serbinë që të kryen të akte të tjera. Fakti po bëhet. Janë disa probleme përmbajtësore tashmë me procesin e dialogut. E para është që në tavolinë, në situatën aktuale, një Kosovë me masa, se nuk po quhen sanksione, pasi nuk janë votuar individualisht, por me masa të vendosura nga Këshilli në Bruxelles, dhe një Serbi e cila ka shkaktuar dhunë, eskalim të skajshëm, vrasje, të vazhdohet të bëhet biznes si kur çdo ditë tjetër, nuk ka mundësi. Me defekte serioze dhe dështime spektakolare, mund them, të krye negociatorit, Lajçak, të shefit të politikës së jashtme dhe sigurisë, zotit Borrell, pa asnjë reflektim mbi qasjen që e kishin deri më tani në proces, natyrisht se nuk mund të kthehemi me të njëjtat parametra në dialog. Do të me të njëjtat këto ashtu sikur ishin. Duhet të ketë një reflektim, por që edhe vetëmja formë edhe mënyrë për të pasur një proces suksesshëm është kur pale trajtohen njëjtë dhe në bazë vlerore, në bazë të asaj se si performojnë. Nuk mundet Kosova të jetë një shtet në cilin ki sukses në gjithë parametrat e demokratizimit, të funksionimit jetës institucionalit, të zhvillimit ekonomik, të lirisë së medias, me një Serbinë, me një shtet autokrat, me një shtet e cili ballafaqohet me probleme serioze të funksionimit të demokracisë, të trajtohen i njëjtë në një proces të integrimit në Bashkimin Evropian ku sistemi i vlerave duhet të jetë dominant. Jo diçka tjetër, por sistemi i vlerave që përfaqësojmë. Për arsye se ne nuk është procesi i integrimit siç e dinë të gjithë, shkuarja deri në Bruksel, procesi i integrimit është ngritja e standardeve të Bashkimit Evropian brenda shteteve tona individuale. Dhe përderisa ka një shtet me progres, me një nivel të demokracisë së lartë, me procese zgjedhore tashmë të lavdëruara nga gjitha instancat, gjithë që kanë cilë, që kanë janë cilë apo kanë për cilë procesin në Kosovë, qofshin në zgjedhje lokale, qofshin në zgjedhje qendrore, në tri pas zgjedhjet e fundit, kanë pasur vetëm vlerësime pozitive. Ndërsa edhe në kuadër të asaj çfarë është bërë pastaj, çfarë ka pasuar në veçantë në këto tri vitet e fundit, është vretur një nivel i lartë i angazhimit për funksionim të shtetit, të demokracisë, të jetës institucionale. Natyrisht, a ka hapësirë për të përmirësuar, po shumë, a ka defekte, gjithë gabojmë, por që nuk ka pasur një agjendë e cila synon mbylljen e institucioneve, ngritjen apo nivelit të kapjes së shtetit. Në të kundërten, progresi është i dukshëm, evident, dhe këta të vlerësojnë ty pastaj që jo s'ke bërë mjaftueshëm në proces të deeskalimit përderisa dikush tjetër ka eskaluar situatën deri të ka shkaktuar vrasjen e policit në detyrë dhe pastaj luftë pretendime për luftë të nivelit sikur nuk i kemi parë asnjëherë që nga përfundimi i luftës në Kosovë. Sasi armatimit që është konfiskuar në Banjsk dhe rreth Banjskës në veri të vendit, është sasia më madhe ndonjëherë konfiskuar